Irani ka lëshuar në hapsir një satelit hulumtues që bart një raket të ndërtuar nga divizioni hapsirës i Gardës Revolucionare Islamike. Lajmin e përcolli Agjencia Shtetërore e Lajmeve, sipas së cilës sateliti Qamrat 1 me peshë 60 kg dhe një raket KM-100 arriti me sukses në orbit në 550 km lartësi. Ky është zhvillimi më i fundit i një programi të cilit perëndimi i druhet se ndihmon Teheranin në avancimin e prodhimit të raketave balistike. Republika Islamike deklaroi se lëshimi shkoi pa probleme, por nuk dha detaje të mëtejshme e as nuk siguroi pamje filmike të ngjarjes. Në janar, Irani pohoi se kishte lëshuar në hapësirë 3 satelit përmes një rakete. Shtetet e Bashkuara insistojnë se nisjet e satelitëve nga regjimi i Ayatollahëve janë në kundërshtim me një rezolutë të Kombeve të Bashkuara, e cila i kërkon Teheranit të mos ndërmarr asnjë aktivitet që përfshin aftësitë të raketave balistike për të ofruar armë bërthamore. Por sanksionet e OKB-s sa i përket programit të Iranit mbi raketat balistike përfunduan tetorin e vitit të kaluar. Lëshimi i fundit vjen në mesin e një përshkallëzimi të tensioneve në lindjen e mesme, të nxitura nga konflikti mes Izraelit e Hamasit në Gaza, gjatë të cilit Teherani ndërmori një sulm të paprecedent me raketa dhe dron ndaj shtetit hebre.